Duket se tragedia në Berlin ka shumë pikpyetje, sidomos pas konfirmimit të policisë se shoferi i kamionit që u mori jetën 12 personave është ende i lirë. Ndërsa mediat publikojnë fakte të reja sa i përket shoferit polak, pronari të kamionit Luxes Urban, i cili ka luftuar me terroristin që arriti të vithte kamionin vdekjeprurës. Hetuesit thonë se në trupin e 37 vjeçarit babai i një fëmije u gjetën plak të shkaktuara nga një thik dhe më pas është vrarë me një armë zjarri, por mendohet se edhe gjatë momentit të tragjedisë ai ishte i gjallë. Ndoshta falëndërhyrjes së tij, kamioni nuk vjoj rrugën më tej, por ndaloi në mesin e tregut të Krishtlindjeve, duke vrarë të paktën 12 persona e plagosur 50 të tjerë. Ndoshta shifrat do të ishin edhe më tragjike. Policia në fillim arrestoi një refugjat pakistanez 23 vjeçar, si të dyshuarin kryesor, i cili më pas u la i lirë për mungesë provash, ndërsa shteti islamik mori përgjegjësinë e sulmit, duke thënë se masakra u realizuar nga një luftëtar i saj. Tashmë jo vetëm në Gjermani, por në të gjithë Europën, po kërkojnë gjumë të agresorit duke u bërë thirrje qytetarëve të jenë të kujdesshëm pasi autori mund të jetë i armatosur. Policia është në kërkim të një tunizianin 24 vjeçar i njohur si Anis A, por që ka përdorur identitete të ndryshme. Dokumentet e tij u gjetën në gabinën e kamionit. Tregjet e Krishtlindjeve në të gjithë Europën do të vijojnë të qëndrojnë të hapura, por në masa të rrepta sigurie, në mënyrë që ditët e festave të shijohen ashtu siç duhet.